Mimozat në dorën e një vashe i pashë, qetësisht tu marrun frymë si në degë. Mimozat erdhën tu pru me vete ngjyrën e ditëve të blera, afshin e zemrave që rriten nga një fije përditë, pëshpëritjet e egra e të lehta të atyne që shkelen në prakun e jetës me kamë të dyshimta, me frikë. Me durt tona të vrashta të zanuna me sene tjera, s'kemi si me i përkit. Edhe aroma u hum në erna lulesh të mytuna në palsmet e grave vjeshtore. O, ti mimozë e re, bartëse kujtimesh, mes stinëve dhe pa stinë. Çka të baj me u kthy te ti edhe i herë? Simjet, për të parën herë, mimozat në dorën e një vashe i pashë, qetësisht tu marrun frymë si në degë.